mungesën e kulturës këtu. Se unë s'do bëj skenë tani me ty. E, ku e shef mungesën e kulturës, o baby G? Ku e shef mungesën e kulturës e edukatës këtu? Ma thuj, unë të thash mirëmëngjes, sa flete? Si tash? Ti mu drejtove mu, as më the mirëmëngjes. Juela, Juela. Të thash mirëmëngjes. Tash, si do, po, se fillove të po muhabetin tim me Brikena, se normalisht. Po ça të thash, më këtu ishe, futu. Unë të thash mirëmëngjes. Kërkush nuk thash qa ke thanë, qa s'ke thanë. Thjesht jam të thanë unë e ty, si do me fol si njeri, flasim si njerëz të rritur edhe kaq. Si jo, fol me dorën time se ftyrën ime nuk po të O baby G, o baby G, nuk ulëras unë dot si ti. Tani, qetësohu, bravo, ti ke ardhur këtu të promovosh edukatën. A ke ardhur këtu të promovosh kulturën dhe edukatën? Atë do bëjmë, do flasim vetëm me kulturë dhe edukatë unë e ti. Këtë gjë njëherë hiqe nga menja, ta premtoj unë. Po nuk të lejoj unë ty me bo gjana që s'duhet. Ne do flasim me kulturë e edukatë. Unë nuk marr leje tonde, more kush je ti? Me edukatë. Unë nuk lejo kush je ti me më leju edhe mos me më leju. Me edukatë dhe kulturë. Ti zemër mundesh me bë ça don. Thjesht jam të thonë, si do me fol me mu, edhe me sqaru muhabetin, po e sqaron. Si do me bë këtë skena të vazhdoj dhe kaq.